dhe spja votën vëtë vendosja së pokalojnë 75 vota, i na të folë dikon për 60 milion parveshën tërkumtare. Morel, po, ato e në te për të nësishme, po, nuk kisha dalë për kuvendit dhe e riso ishin marrë vesh për një paket ekonomik Se aja tje që do të prit me marrë një, asë 170 euro shënë se kanë marrë për shkak se nuk kanë pas autorizim qëveri, të kuvendit, asë qeveria kalume, asë kjo. Pro të ashtë i njerës të prit Hej, nash i marë që ato një që në shtatë tërë, ose kom e pagu këstin, kom e pagu borgjin, ose dyshyshme me më mbjetu. Jo, është, është në tjetëra njerëzit, uh, kur doli lajmi për 10% shire trustit që kanë drejt me tërheq, ka pas blokim të serverave atje, ty hi me këshyrë se sa Saka. kanë trust, dhe me thonë njerëz që i kanë, 3.000 euro, 4.000 euro në trus, këqyrin me, me tërhejsh 300-400 euro, sëpse shpresat i kanë varë të një zgjidhje emergjente. Nuk është dojnë ma gjithë se ne edhim se si zhvillot e ekonomia jo, nuk është dojnë dojnë sekreti mathë, ne edhim se si ku duhet të ndikosh për të për të pasin një ndikim ekonomik. Nëse ty të bjerë remitansën nga diaspora, ty të bjerë në konsumi drastikisht. Do të ashojmë tani në muajt e verës, që do të bje i përdu 10%, unë presit bjerë dhere 70-80% si mas numrat e cila bilje dhe ma te për pite që të shkoj ma te përse 50% ka mundësi që të shkoj dhe në 80% sepse përse përshjit sa aeroplane e në duke ardhe sa makina e në ato makina që ka në në jaftë e para nga gazë vizë e duke ikur sepse është marrë vendim Poh, që do të vëtën në karantin do të gjatë dy muajve gjatë dy muajve të verës ekonomia e Kosovës lërzon sa të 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 normal. Kështu që të gjitha këto të hyra, muaj, janë gjitha do të me muaj, të në të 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 muajt në industritet të të saktuar, jo në, në gjithë ekonomin. Por në të pa. cilat u shërben këtyre vizitorët që e vinë nga diaspora, janë një relacionit tjilë. Në gjatë Marsit dhe prillit ne kemi par një deklarim të kompanive, të cilat, 25% të kompanive janë afektuar janë afektuar në njërës e një tjetër. Shumisa tyre nuk kanë larguar punëtorin nga puna, për shkakun se edhe, edhe marja një punëtorin punë është një investimi matë për shdo kompani. Mirë por nëse kjo vazhdojnë dhe nëse qeveria nuk ka arritu që edhe ato një që në të mos i paguaj të gjithë kompanive, sa gjatë mund të ambaj një kompani në rok një punëtor, nuk mundën ma të e 53-4 muaj, se nuk janë kompani tona që kanë rezervat keshit, që mundën ti i timbajnë punëtorët me muajt e të tërë. Asë një kompani nuk ka kesh, dhe gjitha kanë kredit, dhe gjitha kanë investime, dhe në momente kur, kur vjen këfyti në gushtash, edhe me ndikimin nga diaspora, edhe me rënjën investime kapitalën nga qeveria, atër nuk ke kesh, nuk, ke, nuk ke paranë në trek, atër do të filloj largimi i punëtorën nga puna, dhe do të kesh një kriz jo vetëm sociale, po të kesh krizë edhe shumë të madhe në shtator dhe të kur pritët të vje efekti. Sëpse janë pritur, janë bërë parashikimin nga diaspora, nuk po vinë, e atëherë kompani do të fillojnë që të largojnë njësë puna, po sepse e shojë se nuk mund të imbajnë më. Nëse tashkjo është për të ardhur keqë, se si është bërë një politizim ka që i madhë, i kemi gjithë të diskutime në kuvent për rezoluta koti, duke shqitur patriotizm dhe patriotizmi më mëj madhë sot është të jesh pro ekonomisë pro biznisit, dhe kemi, kemi deklarimet e tila shqitet patriotizm sot, në ditë sot dhe që është turpë për gjithat të deputetet cilë ka barë fjane sot dhe kanë folë për diçka madhore, është turp që nuk kanë arritur të abotojnë marveshët e cilët, edhe, edhe rishikimin e bugjetit, edhe marveshët ndërkomtare dhe kanë humbur, mund të humbën 300 milion eurët e cilët do duhet të mjërëshin nga, nga partnerët ndërkomtare, dhe nuk ka asë një plan e cilën do të shkonde për para që ta mbyllë të këtë gap, të cilin po e kryon diaspora, po e kryon investimet të huje, po e kryon edhe, edhe investimet kapitalet e cilët duhet i kishtë dhe qeveria, dhe si do të mund shkonde? dhe e kjo. E ke trusin që është një ide e mirë, mi pa të du të, të të nëse je sot, ato lekë do të shënë Shqipni, në përshime. Ato parat duhet besin në, në, në Kosovë, se këtu duhen. Ka nëse dojnë të ullën dhe të bëjnë ide, ne keme bërë rekomandimet e ndryshme, mi pa të du të merën dhe të implementuar, po jo të pritën dhe, Nisa, me dhe të politizohen vazhdimisht. Edhe komuna mu të alluaj rolën e vetë këtu. Dhe edhe grantin për 5 milion, po na vynë mu kaluri shikimi buzjetit në Do ju do po, po, të dërëme më presion? Po, për presion, kryetar, të gjitha komunat bashkë. Do me thonë në para disa detve prapë, edhe kryo ministri ti thash, edhe kam bisedu me deputetet, edhe të vetë vendohës, edhe të për dëkësat të thonë në një menë nuk për kuptaj që ka do t'ju du në partit ju vëndë të nuk e di. Një menë nuk e di, do me thonë, une uh, arsyja pëse sëtë vetë nuk e votën, është pëse kure prënëm na propozimin, kure ishtë ju në opozit, ju nuk e votut. Legjitime ndoshta, në aspektin e politik, politik po jo. ama në këtë situatë kjo e hup kuptimin plëtsisht. Pra, nuk për fajsej vetë vendosin ma shumë se që konë fajsu opozitën atëherë që që ka votu vetë vendosis. Pra, jo konë gabimi malon, nuk pajtona mërzimin e qeveris në kohë pandemie, me nëjë që ka qenë gabim shumë i malë. Po, prapë se prapë sot, me ndojë se se cili du të me menu para obligimit që e ka për partinë, me menu për obligimin që e ka ndaj qytetarëve. Se që ta qytetarë që i kanë votu se cilin bre që të në deputetve, sot nuk janë mirë. Nuk janë mirë. 90% të të nuk janë mirë. E do tjene dhe makesh. Do tjene dhe makesh. Pra, sot e dhe më mdukët se ke Liburnia, po dikur që kishtë tonë, pandemin do të ashtë dukin zxedhe. Mësë bëni ajgare. Edhe krizën ekonomikët do të ashtë dukin zxedhe, mësë bëni ajgare. Shpër nga i gare, pare të një që do të dhisët nga edhe, partia që pa i beson se ka një program si... Asiko, së si... Edhe dhe të ka. Edhe më ne i prapë dhe të shkute një tjetër, Edhe prap do të milut, pra, në qëfëse nuk ka kompromis për gjana tjera, për qëta do duhet kishtë se vendosja ka propozu një plan të rimë këmbjes ekonomike. Avdullah Hoti dhe LDK-ja e kanë dërgu dhe popunojnë në ligjim për rimë këmbje ekonomike. Bedri Homza dhe PDK-ja e kanë pas propozimin për masat ekonomike. O në brashbe, në ashtat pëjse cilit ka të të mirë me marë, se si jem, nuk jemi të shpik, është kërkesa agregatët me pasi me rritë, si me, me lidhë me prodhimin vendorë në mënyrë që ta shpëtojmë, mos të jemi minus një mletë, të jemi minus 4. Nuk po menej që 4 kina mukon me masa, po bilen një 30.000 të punës të i shpëtojmë. Dhe këtu nuk karë si e tim për asë njënin deputet me thonë, a, ti më pa të vëtu, më ki këshyrë më ki ti ki punu kunder Kosovës, pobre bre pas kam punu për kunder Kosovës, që kjo parti kunder shtarë jetë, për sot e kuha me punu kejtë për Kosovë. Qëse nuk ullën i bashkë, kini me bajtë për gjithësi. Shtatë orë të torë neve s'na vynë partit, heqë. E në fund prapë kërëtarë të komuna, du të balafashonë, sepse na u kanë katër kërkesat për mil, vaj, vëndim, bazike. Të më nuk jënë e po, ju qëjën e në përshpi. Ja u qëj listat e njerën që se nuk jenë të i pa, le ti takojnë, le shkojnë pak në të bime në pëllajë ku si kam punë mirë. Le ti thirin të pa punë me orën, ta kemi ju tregojnë në fëtyrë se si kam punë sëtë. Le një mërë këto që po thotë, i diskutime aty ku shumë ma patriotës se tjetëri, së shkoha e të regimit patriotizmi që ashtu që unë po flasë fjallët maja dhe me thonë, e, unë e kom thonë 2011 në dhe mire kom pasë, edhe? Kushtë është ma mirë pëse ti e ki pasë mirë 2011, -në, 2014, -në, 2017? -në? Si mund të i këto Kështë të kanë mujtë Trumpi me demokratë mu ullë, me diskutu një paket, që është polarizim pës fesh ma i malë se këto. Që se kanë mujtë në se cilin shtetë që ju mund të aparamendoni, mu dhe me fullë që kur vjen të paketa ekonomike, gjemë kompromis, pro demokrati kanë posë kërkesat e veta, republikanti kanë posë kërkesat e veta, prezidenti i ka posë kërkesat e veta dhe kanë nërë dherit të një kompromis. Sot për paketën e dy të doko që janë të u përloma shumë, por prapë se prapë. A vjen dhe kompromisi, gjithmonë. Gjithmonë ka do këto mos mirë po. Më më dhe nuk, nuk të përshëndojmë që jemi ne si dhe si partij dhe si shtetë. Një farë me galomani e papame, në më dhe në këtë aspekt. Jemi në mesin e një krize edhe politike, përveç krizës ekonomike, e cilën hala nuk kemi të e pa, po, na që jemi laik në, nga fusha ekonomisë, nuk kemi të e vrejtë, se na nuk me parashiku njëherë për njëherë nga duke si kur hajtë se kriza botnore, kriza globale, kur ishte për patun shmërit, Kosovën se ka prejkë, lukëna, po mirë, mirë, po flasë pej këndë vëshlimit një laigu, dhe me thonë, shumica një kënë ekonomisë për me i parashiku situatat. Uh, tash, na kemi dhe një krizë politike anën tjetër. Uh, unë mendoj që mas mirë, uh, mas mirë kësh me qenë një qasja integrume, me pa po edhe krizën politike, me pas parasyshë, edhe krizën shëndetësore, edhe krizën ekonomike. Dhe shpëtimi për këto kishme qeni qeveri e spektit ma gjoni, jo përmenet pak ma herët mungesën e legitimitetit. Mungesa e legitimitetit vetëvetiu duke të sinej koncept i politik, e animit politik, i kontestimit një qeverijet saktu me një partijet politike, mirë po povimi për para situatave konkrete, si kjo e sotmja, si kjo e para 2-3 mujve, kur nuk mund të miratohen paketat ekonomike, për shambull. E ta sh shkojnë bashkë, na kemi krizën politike, krizën ekonomike. Një qeveri, ekonomik, qeveri s'pako e spektrit ma të nëse jo gjithë përfshirë, nëse një parti politike do në me i rujt kapricet e veta, nëse vetëvendosje vendosje do në me usilë si e prekun edhe e idhnu me hala që e kanë rëzu, atëherë dhe të bëhan tjera të bashkë. Nëse PDK po ka qef me u, me u dokë opozit edhe për nja 2-3 vjetë, le të rrenë opozit, le të tinë vetë vendosje amrana. Dhe me thonë, duhet një, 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 një qeveri e spektrit ma të gjanë, që ka fuqi edhe numra konkret me i qurë që, që është të përpara. Sëpse në, me, me situatën e sotme, me përplaset e sotme, me ndezjen e, e atyne emocioneve patriotike që u përmenen këtu, na nuk eme me shku kërku. Në duket jashtë kontekstit, po një studimin i kolegës tonë për lakë, e kalëzën që në venët ku ka shumë përmendore, vartëria është e skajshme. Ne, ne kemi tri loj krizë, e kemi krizën politike të jashme, që është dialogu, dhe tu. sidomos me këto uh, akuzat e silat janë pritët të vinë nga, nga gjykata speciale, e kemi krizën politike të brendshme, dhe e kemi krizën më të madhe që pritet të na që ka filluar, mi po do të nga të godas mësë shumë në shtator dhe të torë, është kriza ekonomike. Da e kemi të nënë presidentin që u thëtën drejtë hagës dhe nuk e dinë pëse, shka në në do të ndodhë? Do të do të po, kriza ekonomike, ekonomike e prekë gjdo familje.